Да Широн, ти да мусаш кунг-фун. Сигуришт. А тере, ун, ям, мусуесют. Д'аккорд. Мусхай. Ну, пуча. Кур дуе да причиндроеш те кунг-фуя, кур причиндроеш вртет, дуе да дирситеш. Por ndoshta ky është fajim, me ty duhet veprojnë ndryshe nga metoda që përdora me pestë furishmit. Mënyra e vetme për të dëpërtuar të këti është me këta. Oh, shkëllqyëshëm, kam një urit të të mershme. Mund të hash sa të duhesh, por vetëm kur të përfundosh stërvitje. Letë fillojmë. Wow! Pasteje, panda. Pse ka qishte? Nuk do më ngresh në një kurth, nuk do të vrapoj? Thash se do të servitja dhe ja arrita qëllimin. Ti e i lirë që të hash. Të bëft mirë. Hej! Unë të thash që je i lirë të hash. Merë një tjetër. Hej! Je i lirë që të hash. A thua? Aha, dot! Nuk jam i uritur. Mjeshtër.